Mirë, këto bishat e fundit s'kishin nevoje, po pa diskutim që ka pas një vëmendje të posaçme për të zbardhur gjithë këtë mjegull që është ngritur rreth fatit të Evis Martine. Unë besoj që policia shtetit ka bërë, jo vetëm ka bërë punën edhe bën, vazhdon të bëj punën për ta zbardhur këtë ngjarje, po dhe ka komunikuar me publikun lidhe me këtë gjë. Ju besoj keni qenë të informuar gjatë gjithë kësaj periudhe për veprimet ndryshme policore që kanë ndërmarrë dhe që lidhen drejt për drejt me zbulimin dhe zbardhjen e kësaj ngjarje. Duhet kemi parasysh një gjë. Policia shtetit vepron sipas ligjeve dhe ka përgjegjësi ligjore për të deklaruar një fakt të caktuar, qoftë juridik, qoftë juridik, jo juridik. Dhe nga policia shtetit ju do merrni një përgjigje përfundimtare vetëm kur të ketë një provë të fortë për çfarë ka ngjarë lidhje me këtë personazh. Pastaj pjesa e tashë themeve, pjesa e fjalëve, llafeve, skenareve, ato janë çështje edhe janë të përshilje çdo kush t'i bëj, por nuk janë çështje e policisë. Nuk ka një shkop magjik që ti zbardh me një herë një situatë saktuar kriminale, aq më tepër me një personazh kaq të komplikuar të botës krimit. Dhe historia botërore është mbushur me raste të tilla ku figura të rëndësishme të krimit të organizuar në botë, ende sot e kësaj dite, organet shtetërore nuk kanë një përgjigje për fatin e tyre, përveçse procedurave ligjore për deklarimit të zhdukes apo procedurat tjera që ato janë sipas ligjit dhe i bëjnë sigurisht personat e interesuar lidhe me këtë. Por unë të garantoj për një gjë që policia shtetit ka një vëmendje të posaçme dhe merr çdo ditë me zbardhjen e kësaj historie.